Data 25 maj ishte afati i fundit për të gjitha subjektet e ndërtimit të interesuara për të marrë pjesë në tenderin e rikonstruksionit të galerisë Nikolet Pasia në Durrës. Ka qenë institucioni i bashkisë i cili pa kohë më parë publikoi projektin e ndërhyrjes për këtë objekt, për të cilin janë akortuar 10 milion lekë. Ky projekt jap rrugën nisjes së punimeve për rikonstruksionin e objektit, që kohët e fundit ishte përballur me degradimin total. Sipas projektit, ai që është i aksesueshëm, punimet parashikohet që të përfshijnë disa ndërhyrje, duke filluar nga prishja e sovatimeve, hidroizolimi i terracës, sistemi i ri elektrik, aspirim dhe kondicionim. Shqetësim për gjendjen ku ndodhi godina e kanë ngritur dhe komuniteti i artistëve dursak, që në nëntor të vitit të kaluar hapi një ekspozitë proteste. Një nga problemet me godinën shfaqte ujë i shiu që kishte krijuar shumë lagështi, duke shkaktuar madje edhe dëmtime të tavanit. Sipas projektit, në aspektin e organizimit të brendshëm do të ketë dhe spostim të hyrjes kryesore, do të organizohet një recepcion së bashku me postin për katës të punës dhe një ambient pritje. Punimet pritet të zgjasin 49 ditë pas shpalljes së firmës fituese të tenderimit të lidhur me kontratën e bashkisë. Me këtë rikonstruksion i vetëm i artit pamor në qytetin bregdetar, do të ketë një imazh të ri.